Unë mendoj që situata që është kryuar dhe nacionalizmin e teksuar rus i ka dhe një një goditje të përgjithshme edhe në, në rajon në Balkanit, e që nërishë Balkanit ju kohë. Bosnia, pacja në Bosnia është e brisht. Republika Sërpse është, ne kemi një rusit madhe, kemi dhe një mini rusi në Balkan, që është Serbia. Dhe lidhur me këtë problem, shqiptarët tani e shikojnë veten më të unifikuar, më të bashkuar për balë gjendjes që po kryohet. Shtrojt alternativa, Kosova ka mbetur një ishull tani, kjo është i vetëmi nga shtetet, për jashtu Serbin, e cila ljosë me të dy aportat edhe me përendimi edhe me lindjen, si që thakë, të e është e përgëdhej në dy anë. Pra, Kosova dëni kam betur të gjithë janë vënde antartë NATO-s. E vetëmi është Kosova që nuk është antartësor NATO. Unë mendoj që këto situatë... Kosova nuk ka asë liberalizim në vizave për më tepër. Po, pra, po, unë mendoj që në këto situatë përëndimit do të ashikoj këtë qështje. Të gjitha analistët, të gjitha analizat të qojnë atje. Që edhe Kosova duhet të bëhet do pjesë e NATO-s, që NATO të ketë një lëvis shmëri, të ketë një fush veprimi më të madhe, jetë edhe një situash edhe një barjerë për kërshi Serbis, e cila i ka të ndezura nacionalizmat, i ka shumë të etshme, veçanërisht ndaj në Shqiptarëve, veçanërisht ndaj në Kosovës pasaj, të cilën e kanë edhe në kushtetut në tyre, nuk me gjithë se janë bërë gjithë këto gjëra, ajo është pjesë në pramble e kushtutës të sërbe, që është pjesë për bërë se shtetit sërbe. Po si që kemi dhe në pramble në tonë, Po, ide në bashkimit kontar. është një ide fikse, së, sepse ajo ka lindur nga një bashkim që ka qenë populli dhe shkon të rejtë bashkimit. Rep. Dorica, si e komentoni, ose cili është arsye që Serbia e votojë rezolutën në OKB? Serbia ishte përbali impresioni shumë për ma, të përma, dhe këj presion e dëtërojë presidentin Vucic ta voton të rezolutën, sepse ajo të shumë, e pau të qarë po mdovë me Rusin dhe një të ardhme, një sankcionit të një forme tjetër, nuk i përbalon dhe do të Serbia. Dhe ajo sakrifikoj brana vetës, brana politikës, saj brana nacionalizmit ekstrem që kanë jo vetëm lidrat, po ajo është i ushqyër edhe tek një pjesë e madhe popullësis atje, të voton të rezolutën. Por, me njëherë pas kësaj, kërëministja Bërnabish doli për të justifikuar votën në rezolut dhe për të modifikuar në publik që e Vucicic, ashtë me tepër që ata janë edhe pra zjedheve të tre prillit. Po pavarësi saj, mos bashkimi me sankcionet nuk të regon që Serbia ka avancuar ose ka ndryshuar qëndrim. E kemi një qëndrim më të moderuar të Serbis, absolutisht ja. A i ka qenë një vendimi dituruar nga presioni që i ka bërë bashkimi Europian dhe imaginoni si shpët drejtë është e zonës kë ishkë ministri i Suezës Bild, kush po të roket në dherët e në dyrët e Evropës. A duhet pranuar këtë dhëndë që nuk pranon të i vendosë sankcionën një shteti pushtuve si që shusia. Ajo u vetë preja me këtë rast. Pra e, duke ndjerë gjithë të presionë, Serbia ishte dhe të ruar të avoton të këtë rezolutë. Ndofta dhe me një mirë kuptim distansë, ose me një vot me leje, nuk e të taksishte. Por, ajo që ndodhë lidhur me atë që tha profesori, për Kosovën dhe se qa mund të impaktojë në Balkan, është faktin e se e, lufta në Ukrajinë do të zjas, atër ka shumë rëzik që në, në pjesën sërpës këtë Bosnjës të kemi një shpërthim për të shmagur vëmëndjen dhe për ta shtrirë konfliktin edhe në Balkan. Hë për hë, aty është një tampon, ata akoma nuk kanë gudzimin dhe nuk kanë fushin për ta për të shpërthyër tani, sepse janë shumë faktorë që, që e pengojnë. Ama nëse në, do zjasë lufta, rëziku o, i shpërthimit në Bosnia shumë... Për të argumentu...